Pas spektaklit të djeshëm mes Paris Saint-Germain dhe Bayernit të Mynihut, mirëpo vëmendja do të zhvendoset tek një duel po aq i zjarrtë. Atletico Madrid Arsenal, një ndeshje mes disiplinës taktike dhe energjisë sulmuese. Nga njëra anë kemi skuadrën e Simeones dhe nga ana tjetër ritmin dhe kreativitetin londinez. Gjithçka është gati për një tjetër kapitull emocionues në Champions League. Përshëndetje miq të Tring nga unë Ema Murati, ritakohemi si gjithmonë me miqtë e mi, Blerim Zalla, Ylli Shameti, avokat Envi Hicka dhe Erjon Xhafa. Do nisim menjëherë diskutimin në studion për këtë gjysmë finale të radhës që sigurisht për të thënë të vërtetën presim një mbrëmje emocionuese, shpresojmë po aq shumë sa e djeshmja. E megjithatë, në mbrëmjen e sotme vihen përballë dy skuadra që për të thënë të vërtetën kanë filozofi të kundërta në fushën e lojës, apo jo Shameti? Shiko, besoj që atë që pamë dje sot nuk do ta shikojmë.